Ky është kujtim Gigollaj nga Lubizhda e Hasit të Prizrenit. Para 9 vitesh, ai me familje u larguan nga ky fshat, me që spati më kushte për jetë në këtë vend. Dhe kështu vendosën në Prizren, duke u end nga një shtëpi në tjetrën, të gjitha këto shtëpi të huaja. Tash e 3 vjet jeton në këtë depo të hekurudhës, e cila nuk i plotson kushtet elementare për jetesë. Kujtimi nuk është i aftë as për punë. Ai nuk ka shëndet të mirë, por në gjendje jo të mire ka edhe të birin, të cilin nuk e takuam në shtëpi, ishte në shkollë. Por, si që treguam prindrit, gjali tyre vuan nga sëmundja e veshkës. Para co kohësh, me ndimën e këforit italian, ata e operuan gjalin e tyre në Itali, por ai sërish nuk u shërua. Kujtim Gigolla e quen, nga Lubizhda ose, kushtet janë katastrofë, mas pari njo. Ose kushtet s'kemi, përshem, fëmi që përshmejnë shkollën e para, s'kanë matja, veshke, gjallin e komuni për brek. Ja kemi ek, sa e ka pas smutë, ka pas kajtë ujë, ujë katastrofë o kanë. Adhe, ne ka një mu këfoj italian, se sa për një s'ku me marë, rajtë. Po dhe i që apet sa mija, apet sa mija më apa, qështu më apa, shkabi bli, shkabi më kajtë socialën më apa. Mas poi s'pa kanë kushte, më shku në shkolla, është pikë të mojtë atje shkolla lërgë, pi lupin teshet, teshet e shkollës, kom i marru teshet e shkollës. Jam i shkynë, kom dash më lujtë basketbol, kom dash me dalë anë i shkollës, kom kënë me shpijet e nërë, e jam ullë të tela, kajtë zotën kanë dash. E ta është si jam mje, ta është bashkëm, kaja kota si, unë bjenë të fiktë. Tani ilaqe, s'pa kanë marru mi bleje. Shka, bo, se që ma natë një, shka, ato gjallën më spaj, a i dalin një lëshë as i dalin. Qëto shka i marrë, më spaj i lëshë as i dalin. Një që në kusurë e duhet, mi asikru i lëshë ta. Këtë më dhjetë dikush më përnu, i dalin nuk mojë o burë, nuk mojë, merë një titë e konë, se smojë, si kam kushtët, ta smojë, nuk mojë, më përnu se... Fikë të mbjerë, pa i loqës, ku? Që tu shka e marrë djallit, i loqë, djallit e marrë përveti këngjëheqë, ose mbjesin ato. Më hangë me pi, kasi kush përbën më rëmet, përna një mundi kushi. Po, në Lubizhë këmë jetuën, aty në sen kushën për më najtë, sa ajo shpinë mas pojnë në kushën e jam janë njo, e ati vlajtë që kanë vërë lukë të kanë vërë. Unë më herët, parë se më mërdu më këta, më herët këmë banua këtu në Prizren, që zonë ku këmë gjithë, sa kakë këmë vlejtë. Kush ka bon më remet një kafshat bukët e kënë njëri, më ka në dhonë. Ska, atje më spaj në koshpia jeme, tokë për mi viti nuk kam miqë, se me pas tokë për mi viti, unë në sëpërrin këtë vlakë, mi s'mu alë më kesh fëmintë. Me gjashtë një boj 3 mujtë që këmë banë koshpi. Kjo është e kurullë, shinë të vozëve kja. O konë njoni ma erët, për pikë, tha, bënë të këjtë hujë, tha, deti, tha, bënë atë. Tu së në rrisë të ri, tha, unë për të nëshoj për jetë Allah, tha. Masi pasi me të rrugë, tha, që mas me të lënë që ta fëmi në rrugë, tha. Për mi gjysën e ka uqit, pikë, ka uqit, o konë dhe ma erët, o konë hujë këjtë. Hujë ka pasë, ku marë, ku pastruë, Fëmi t'i këmë lagu, ka një ujtë adha nëjna, ku marë teshe t'i këmë qitë për jashtë, desa o terën, kjo, se katastrofë të onë, s'ka, pikë, më bu me po që shpikë, që ditësh, thu se të rarë shio, se kërë jashtë, se kërë këtu në mama, këtë pikë katastrofë është, s'ka,
për kushtë e katastrofi mi ula. Së në rrje dhe une, dar ka e pa e shtë i qasë mi se për këti ti djallit ma, po babi dhe për më zingit frima, për më thatë. Êshtë ku më shkuar babi, për ku më shkuar, ku më më vetajtë. Valoj, ma shumë për një shpi, valoj. Ma shumë për një shpi. Kush bon më rëmet për një shpi, se valoj, këtu katastrofë. Kur fartoko, s'kom për mi vete. Iqis, kur fartoko, valoj. Kujtimi familjen e mban vetëm me ndim sociale dhe ndonje rral bashkë me të bit mbledh hekurishte në për mbeturina. To e krajem që i mbledhe me fëmit, shkoj njoni mi qonë mi shiten, mi bjën parë, i mbledhe në për konta, në për rrug, me fëmit, të dhe fëmit vinë, om një mojnë, ma ko bendojnë, sebep që e kam komën në smutë, më një mojnë edhe i mledhe, i ka lëmen, ka shatë ka, na e lëminën, na i sanë që shno. Ma te për, si do një vjetë që qëto pas i mura, që tje që janë, që kënë të konta i mura, i prunë këtë une, 15 centa, 10 cent kilo ja këte në kushtar. Ko gjojnë që, shë e nëzërish, 2-3 e nëzërish, asë nëzërish. Ska ma te për për këte në, ishë ajtë, sa me upë ko, ka ja shkoj qëto ofër, ka ja shkoj do janë do knina, do konta shkoj. Ate ku anë keke, po shkoj dyqysh si mëzor për atë të mive, që mësë milion pa bo. Mërvetja nëne dy fëmijëve të regon se sa është e vështirë të jetot në këto objekt, pa kushtet elementare për jetë, e po ashtu me frikën se së shpejti mund të mbetën në rrugë, nga se edhe këto objekt duhet të lirojnë brenda një kohet të shkurtër. Kushtet e fëshira, vëlla, katastrofë. Këtë që jemi që, vlogë. Tona, Greta. Ma shumë për një shpise, për bukë, për më hape, s'pja konë gale. Ma në të bukë në kry pështua, dhe rri. Pa ma shumë për shpiva, la. Ta që edhe dy avë që tu jemi, e një muja, s'ka. Do një më rrugë, do të qkojmë, rrugë të tisim. Që 9 vjetë kena në Prizren, jetëm në për shpia tuja. Ta që ku marrë këtu që 3 mujë, që tu që 3 mujë jemi. Po ta shtu në kanë thonë edhe, pare ta shkon këtu gatë, ku po dija shkon shumë, atë shkon iq, do shë nga qesin, ku me shku, s'ka shpi, a ku me gjithë tash, ku, kër kund. Tu në ka pru një djallë, në ka shti, në ka bo mera me të mera shti, po dhe këtu këtë qemi që, vlog, sen, po dhe të mire të fërima, së po flenë, së po rrimë, banja katastrofë, s'ka as shole, s'kemi as ku gjo, iq, iq, as banja, as kada, as ku gjo, iq, iq, me shka mula, me shka, iq. Ska ku gjanë, djani katastrofë, djani së mund me ilaqe, me sende, bubregin së mund të ka. Më të mi thonë ilaqe, edhe qitri së mund, e kam operacion, pa peso miri që. Anë kod i shka, i dhe mi e shpina, i dhe mi e ti shka për dhe, po pa ilaqe së në rije, së mundëm. Burri se kam mi shtafë, këja po e, heq, së është i afë për punë, së është i afë ku gjo heq. Kama i dhem, barki për dhem. Së më mund në që me pënue, eqë. Kër ti thuj që është këpëna, së mund i po të me pënue. Më të me da bo me në mbet, të ta që me në njën televizor, ati se në në vdesin për bu. Vdesin, vëlla. Kush më njën me në pru me në bo me në mbet me angër. Djali shko në shkollë, i dyti shko në shkollë i vogli, po du të me pas patike, me pas tesha, me pas mathe, veshe, a i ma me, shka me vesh, pitam, shka me bërë, shka me të bërë. Në jere që imi pantula copa, në jere që imi patike copa, s'ko me ba, ku me marrë? E jesë po t'jesim, vala. Me angër lypin, po të tjera presim, ku t'a bje me angër, vala, s'kemi, ku me shku, ku me marrë? Qe, që tu është vlak, që tu ka vlak, qe, që tu, ta në anë, qe, ka mos, që tu ka, ka mos, qe. Veq ju shumë, qe, që tu, shumë keq jemi, vala, qe me qëto. Qe, që tu ka vlak, qe, ta në ka qëtu, qe, ka mos. Ka mos ka që. E shfrizem që ta ma shumë për raqe që tu, imam, që edhe që kjena ka vla që të ragati, që kje soba të raqe. Që shumë të qimë që.